Τεχείριτε κρίστιτ, το τελετζέμ γαδιάτα ερέ, γα λέτρα ε Απόστολη Τζον, λέτρα ε Παρ, ε Απόστολη Τζον, λέτρα ε Παρ, ε Απόστολη Τζον, γα καπίτουλο ε Παρ, δεν γα παραγράφη ε Πέστ. Πρα καπίτουλο νι, tek letra e parë e apostullit Gjon, nga paragrafi i 5. Dhe ky është mesazhi që dëgjuam nga ai dhe po ja shpallim juve. Perëndia është dritë dhe në të nuk ka kurfar errësire. Po të themi se kemi bashkësimet dhe ecim në errësirë, ne gënjejmë dhe nuk e vëmë në praktikë të vërtetën. Por po të ecim në dritë, sikurse ai është dritë, kemi bashkësi njëri me tjetrin dhe gjaku i Jezu Krishtit, birit të tij, na pastron nga çdo mëkat. Po të themi se jemi pa mëkat, gënjejmë vetveten dhe e vërteta nuk është në ne. Po të rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë që të na falë mëkatet dhe të na pastroj nga çdo paullsi. Po të themi se s'kemi mëkatuar, e bëjmë atë gënjeshtar dhe fjala e tij nuk është në ne. Djemat e mi, ju shkruaj këto gjëra që të mos mëkatoni, dhe në qoftë se ndokush mëkaton, kemi një ndërmjetës tek Ati, Jezu Krishtin, të drejtin. Ai është shlyesi për mëkatet tona, dhe jo vetëm për tonat, por edhe për ata të gjithë botës. Dhe ne, nga kjo e dim, se kemi njohur atë, në qoftë se i zbatojmë urdhërimet e tij. Ai që thotë, unë e kam njohur atë dhe nuk zbaton urdhërimet e tij, është gënjeshtar dhe e vërteta nuk është në të. Por kush e zbaton fjalën e tij, me të, me të vërtetë dashuria e Perëndis është e përsosur. Nga kjo e njohim se jemi në të. Ai që thotë se qëndron në të, duhet të ecë edhe vetë sikur se ka ecur ai. Vëllezër, nuk ju shkruaj një urdhërim të ri, por një urdhërim të vjetër që e kishit nga fillimi. Urdhërimi i vjetër është fjala që dëgjuat nga fillimi. E me gjitha te, po ju shkrua e një urdhërim të ri, që është i vërtet në te dhe në ju, sepse errësira po shkon dhe tashme po në dritë drita e vërtet. Ai që thotë se është në dritë dhe urren vëllain e vetë, është ende në errësirë. Ai që e do vëllain e vetë, që ndrën në dritë dhe nuk ka asgjë në te që e bën të birë. Por ai që urren vëllain e vetë, është në errësirë, ecën në errësirë dhe nuk di ku shkon, sepse errësira ja ka dhërbuar sytë. Amin. Me anë të hirit të Jezus Krishtit, sot do të vazhdojmë një disa mësime me tema për mëkatarin dhe për mëkatin dhe për mëkatarin. Pra disa mësime me temën mëkati dhe mëkati. E vërteta është se njeriu që nga fillimi, që nga krijimi, që Zoti e krijoi njeriu dhe vendosi në kopshtin e Edenit, jetoi në shejtërim, fillimisht jetoi në pastërti dhe sigurisht Zoti e dinte se kjo nuk do të zgjasë dhe shumë. Nuk do të zgjasë pra për gjithmonë, e dinte Zoti dhe e dinte gjithashtu se e dinte se pari se armiku i Perëndis dhe armiku i njeriut, pra djalli, ishte i lirë edhe t'i afrohet Zotit që të akuzoj vëlezrit dhe motrat natë ditë, për dhe t'i afrohet njeriu që të akuzoj Zotin tek njerëzit ditë edhe natë. Gjithashtu e dinte shumë mirë se ai është krijuesi, pra Zoti, dhe nuk ka asgjë që të mos e dijë. Dhe gjithashtu e din se njeriu është një krijes e cila, edhe pse është e krijuar si pas në shëmbëltyres dhe në gjashmërisë e njëriut, se Perëndis me fali, por është mish. Dhe këtë do të thotë se është një krijes e cila si eksistens është shumë më e vogël se sa djalli. Ku do të thotë se shumë lehtë djalli, e cili e shumë mashtrues dhe shumë i poshtër dhe ka dhe mundësi, shumë të mundësi, do të ishte shumë e lehtë pra për djallin që djalli ta të ndoje njeriun. Këte e dinte Zoti. Gjithashtu, Zoti na siguron
shumë më vonë, se askush i pa provuar nuk do të shkojë në qiell. Dhe atë të cilën dën Zoti nga ne njerëzit është që të shkojmë në qiell, sepse për këtë na ka krijuar. Ka krijuar njeriu që të ketë një të ardhshme të përjetshme, një të ardhshme qellore dhe një të ardhshme të lavdishme. Por këtë njeriu duhet që ta fitojë. Duhet të trashigoj dhe duhet të shijoj, duhet të japë të bëjë një betejë të mirë në jetën e tij. Dhe karakteristika kryesore e kësaj betejë për rezultatin që t'i arrijë, domethënë kësaj betejë, është që të ecë në të vërtetën. Dhe për këtë gjëja kryesore që kërkon Zoti tek njeriu është që t'i shfaqë njeriu të vërtetën. Dhe Jezus Krishti na shfaq se fjala jote është e vërteta për mua, thot Jezus Krishti, dhe për të gjithë njerëzit. Pra fjala e Atit. Në kopshtin e Edenit, Zoti mbolli nga të gjitha pemet që të hanë njerëzit, mbolli edhe pemën e jetës, në qoftë se po të hajë njeriu nga kjo pemë të ketë jetën e përjetshme. Por njëkohësisht mbolli edhe pemën e njohjes së të mirës dhe të së keqes, dhe kriteri për njeriu dhe për të vënë si kriter që njeriu të njohë të mirën dhe të keqen nëse do të hajë nga kjo. Dhe u dha urdhri i parë, pra fjala e parë e Perëndis. Pra ju dha urdhër të mos hajë dhe të mos provohen nga ajo pemë e njohjes të së mirës dhe të së keqes, dhe i tha se sa po të hash nga kjo, do të vdesesh. Nuk mund të kishte tjetër lloj mëkati Adami dhe Eva atëherë, përveç se të mos i nënshtroheshin fjalës së Perëndis. Dhe nga aty vazhdoi gjithçka. Nga një njeri, thot shkrimi i Zotit, se njeri, nga ky njeri erdhi mëkati në të gjithë brezat njerëzor. Mos ha dhe mos provo nga pema që është njohjes të së mirës dhe të së keqes. Djalli e din të shumë mirë fjalën e Perëndis dhe shpeshherë e din shumë më mirë nga ne, por ja që trembet, por nuk e pranon dot dhe nuk i nënshtrohet dot, sepse është armik i Perëndis, është kundër Perëndis. Dhe kështu, duke përdorur një gjë e cila e tregon diturin e ti, e cila kjo dituri ishte dituri mashtruese, sepse Perëndia e bëri djallin shumë të zgjuar dhe me shumë dhuntira, por kur u distancuan nga Zoti, ajo dituri e Zotit u bë një dituri e cila është një mashtrim dhe një poshtresi. Dhe këtu djalli përdori kafshën më të bukur të kopshtit të Edenit, përdori gjarprin, dhe ju afrua në pjesën më të dobë të familjes së njerëzit, e cila ishte gruaja, pra që ila ishte Eva. Dhe them me delikatja, sepse ishte delikate, sepse Eva u krijua nga Adami, do më thënë doli nga Adami. Personi zotërues në familje është burri, dhe zakonisht burri ka një zbules më të shumët sësa gruaja nga Zoti. Eva është një pjesë e dobët e familjes, dhe gruaja është një pjesë e dobët e një dobësi e familjes. Dhe për këtë fjala Perëndis ju dha Adamit, dhe Evës ju dha nëpërmjet Adamit. Pra, Adami e mori nga Perëndia dhe Eva e mori nga Adami urdhrin e Perëndis. Dhe këtu djalli nëpërmjet gjarprit e tundoi gjarrin e Evën, më falni, dhe e drejtoi Evën që të haj nga pema, nga i fryt indaluar, e cila të bënd të njithje të mirën dhe të keqen, dhe shumë let, ate që nuk e bënd të dot, drejt për së drejti, me kafshin me të mirë, që të tundoj e burin fillimisht, ja arriti kësaj me gruan, duke për arsye të dobësit, për dobësis që ka burin dhe i grues, ose gruja dhe i burin dhe për dashurin që kanë mes tyret, e cila e te kalon zërin e Perëndis, kur kjo dashuri është shumë e theksuar, dhe më thënë, nga ana instiktit. Dhe kështu atëherë drejtohet dhe zotërohet familja nga zemra e njeriu dhe largohet nga fjala Perëndis. Dhe kështu hëngri edhe Adami nga kjo pemë e ndaluar, dhe mëkati erdhi nga një njeri në jetën njerëzore, pra nga Adami dhe nga Eva. Dhe rezultati ishte
vdekja dhe rezultati ishte që njohen veten se janë të zhveshur dhe se ranë në mekat. Dhe kështu, Zoti i mirë për dashurinë që ka ndaj njerëzit e nxorën nga kopshti i Edenit, sepse do të ishte shumë trënditëse që të hante njëkohësisht edhe nga pema e jetës dhe mekati të jetonte atëherë në përjetësi. Dhe kështu vazhdoi historia e njerëzore jashtë pranisë së Perëndisë. Si rezultat, që të mbaje një pjesë të vogël Zotit gjithmonë, si gjithmonë me, jo nga Kaini dhe nga Abeli, sepse Kaini për shkak të mëkatit e vllau vrau vëllain e tij Abelin, por më vonë lindi Sethin, që të vazhdoje historia njerëzore dhe të krijohen dy kategori njerëzish. Njëra kategori e njerëzve të ishin njerëzit e Perëndis, që ishin nga Sethi, dhe kategoria e tjetër e njerëzve ishte të Kainit, që ishin pasardhësit e Kainit, që ishin njerëzit e mëkatit. Kaloi koha, jetuan së bashku, të ndarë njëri nga tjetrit, njerëzit e Sethit të mbushur me frymën e Perëndis, dhe në krahun tjetër të ndarë bit e Kainit dhe njerëzit e kësaj botet. Përja që erdhi momenti që zemra e njerëzve të bijve të Perëndis u prish dhe deshen vajzat e njerëzve të botes pra pasardhësit e Kainit u martuan me ta dhe linden burrat gjigant në ta, përja që pasardhësit e tyre u infektuan dhe u fut dëshira mishërore tek njerëzit e Perëndis dhe të gjithë u bën bi dhe bija të mëkatit. Dhe pastaj erdhi koha që Zoti të bënte ndryshimin e madh. Ndryshimin e madh që u bën në kohën e Noës, atëherë kur erdhi përmbytja e cila shkatërroi të gjithë njerëzit, shkatërroi edhe bit dhe bijat e Sethit dhe të Kainit, me duke veçuar vetën Noën, gruan e tij dhe bit e tyre. Dhe kjo veçantësi nuk u bë se Zoti ishte një anshëm vetëm për këta, por karakteristika e këtij veçimi ishte sepse ishin në shqetërim. Sepse shqetërim do të thotë i veçuar. I shqetëruar është i veçuar nga Perëndia, pra për veten, për Zotin, pra e veçon Zoti. Dhe kështu, kjo u bë sipas fjalës së Perëndis, që Noe me familjen e tij u bindën fjalës së Perëndis dhe Zoti që dërgoj tek njerëzit, jo se e donte, por se nuk e dëgjonin dot njerëzit. Sepse kur njeriu të largohet nga Perëndia, e humbet begatinë e Perëndis, nuk i afrohet dot Zotit dhe Zoti nuk i afrohet dot njeriu. Dhe kështu, edhe po të fliste Zoti, njerëzit nuk e dëgjonin dot. Dhe që ta kuptojmë këtë, kujtojmë pak Saulin, kur ishte mbret i zgjedhur nga vetë Perëndia, kur e braktisi Zotin dhe frymashet iku nga ai, e kërkon të fjallën e Zotit, por nuk e gjente dot. Dhe përfundimisht, u braktis, u largua dhe shkoj tek magjestaret dhe tek shortaret dhe këtu kaloj në gënjeshtër sepse ishin frymrat e mashtruese. Kjo për ishte karakteristika e njerëzve të mëkatit, të cilët në dështuan, nuk e dëgjuan me zërin e Perëndis dhe jetuan në ankthin për të nesërmen, jetuan në frikën dhe përfundimisht o drejtuan drejt frymrave të mashtruese që ti drejtojnë, qofsh ti drejtojnë sikur se Sauli që bëri tek astrologët, tek magjestaret dhe mundësisht magjestaret atëhere si në Greqi, ashtu dhe në të gjithë botën kanë dhirën një paratë madhe të cilat bazohen, të cilët bazohen tek njerëzit që kanë humbur shpresat dhe e shfrytëzojnë ata. Dhe kështu njerëzit bëhen që të jetojnë në kohra të vështira. Dhe nga që Zoti nuk fliste dot tek ata njerëz drejt për së drejt, sepse vetë këta njerëzit nuk e dëgjonin dot. Dhe fjala e Zotit e shpjegon se një veçim dhe një ndarje e madhje është në mes të njeriu dhe të Perëndis, sepse ka hyrë mëkati. Dhe për këtë, Zoti dha fjalën e tij tek një që ishte i drejt dhe që kishte mundësinë e Perëndis, dhe kjo duhej dhe duhet që të na problematizojë në qoftë se ndonjëherë nuk e dëgjojmë dot fjalën e Zotit. Nuk e ka fajin Zoti këtu, por e ka fajin njeriu. Pra, në mes të gjithë njerëzve u gjend Noe, gruaja e tij, nuset e tij dhe
do më thënë djemët e ti dhe nuset e ti, të cilët jo vetëm e dëgjuan fjallën e Zotit, por edhe e besuan. Sigurisht, misioni i Noes, sikur se misioni gjithë njëriu që dërgon njëriu, ka dy karakteristika të veçanta. E para është, të kesh kujdes vetën tënde, e ke dëgjuar fjallën e Zotit. Të është dhenë rasti që të dëgjosh fjallën e Perëndis. Dëgjoj e fjallën e Perëndis, e besove, e pranove, dhe karakteristika e dytë është që është koha që ta realizosh fjallën e Perëndis. Dhe problemi i Noit nuk është një gjë e thjeshtë, sepse njerëzit nuk kishin një orë dhe nuk e dishin çfarë do të thotë shi dhe përmbytje, sepse toka vadite nga avujt që dilin nga vetë toka. Dhe nuk kishte shi në atë kohë. Dhe Zoti i tha se kam për të bërë një përmbytje të madhe me shi nga qielli dhe ujra nga thellësitë e tokës. Noi e dëgjoj, e besoj këtë dhe erdhi koha që të realizoj. Do me thënë, të krijoj, të ndërtoje si pas urdhrit të Perëndis një varkë në të cilën do të futet vetë Noi me familjen e ti dhe të gjitha kafshet që ekzistonin deri atëherë të futen në këtë vark ose në këtë ark, as si mund ta quajmë, në mënyrë që jeta e njeriu të mirëmbahet në këtë planet. Kështu, në kishën e parë apostolike, na thot Zoti të ruash veten tënde dhe të shpëtosh veten tënde. E dyta është, ata që i ke mësuar, ti thuash tek të tjerët dhe të rrëfesh, se mos vallë dikush do të dëgjoj dhe do të shpëtohet. Ky është misioni i njerëzit. Të kemi kujdes për veten tonë, por të kemi kujdes edhe për njerëzit që vendos Zoti pranë nesh. Fatkesisht, për ata njerëz në atë kohë, askush nuk besoi pra në kohën e Noit dhe askush nuk realizoi fjalën e Perëndis në mënyrë që kur u bë përmbytja, nuk shpëtoi askush. Përveç familjes, përveç Noit, pra përveç atyre që ishin në arkën e Noes, si pranoi familja e tij me djemt dhe me nuset e tij. Dhe nga aty vazhdoi jeta njeriu me baza mente të tjera, pa frymën në shenjtë, një njeri fizik dhe përsëri njerëzia filloi që të shumohej dhe arriti koha që pas Noës, Zoti i vizitoi njerëzit me një mënyrë krejt të ndryshme nëpërmjet Abrahamit, pra nëpërmjet besimit. Njeriu pra ishte e pamundshme që të jetë i drejtë dhe të mbetet i drejtë. Dhe për këtë Perëndia soli një drejtësi të re tek njerëziu, pra drejtësinë sipas besimit, sikur se erdhi nga Abrahami, ku në mes të atyre njerëzve të tunduar dhe të distancuar nga Zoti, fryma Perëndis kontrolloi dhe gjeti Abrahamin, e zgjodhi, e thirri, i foli, dhe Abrahami e kuptoi, e besoi dhe vazhdoi të ndjek tamam të shirin e Perëndis, derisa u krijua populli Perëndis nga Abrahami, një popull i ri, një popull i veçantë, një popull i zgjedhur nga Perëndia që quhet populli i Izraelit. Sipas premtimeve që Perëndia i dha babait të besimit, që i dha Abrahamit, që i dha i cili ju bind plotësisht zërit të Perëndis. Akoma edhe duke flijuar birin e tij Isakun, të cilin e donte, pra birin e premtimit. Dhe besoi, dhe kjo është mrekullia tek Abrahami, sepse tha Zoti është i fuqishëm dhe që edhe kur ta bëj flijim do ta ringjalle. Dhe përsëri përparoi brezin njerëzor pas Abrahamit dhe arrin këtu në popullin i cili u gjend në Egjipt. U futen 75 shpirtra me Jakobin, u bën më shumë në atë periudhë se 1 milion në Egjipt, dhe Zoti sipas premtimit të tij vazhdoi një vepër të caktuar me një popull të tin, të cilën e nxori nga skllavëria, pra nga Egjipti, pas 400 vjetësh skllavërie në Egjipt, e nxori me një dorë të fuqishëm nga e vend skllavëriet dhe me një shërbëtor të ri të cilin e zgjodhi, që është Mojsiu, ku nëpërmjet të tij do të sjellë tek njerëzia mëkatin dhe do të zbulojë mëkatin ku deri atëherë nuk ishte i zbuluar sepse nuk ekzistonte ligji.
ligji të cili i cili e caktonte dëshirën e Perëndis, por ligji i cili caktonte edhe ajo që nuk është sipas dëshirës së Perëndis. Dhe kështu u shfaq në planin e përjetshëm të Perëndis për herë të parë në mënyrë të dukshme u shfaq mëkati i njerëzisë, jo sigurisht jo tek të gjithë njerëzit, tek të gjithë ata që nuk mund që ta kuptonin dhe ta, që t'i bindeshin, por u shfaq tek ai populli veçantë, tek populli i Izraelit, të cilin e krijoi, jo që e zgjodhi, por që e krijoi dhe pastaj e zgjodhi që të sjell shpëtimin në këtë jetë dhe të sjell shpëtimin në këtë tokë. Kaluan disa vjet, nga 1500 pak a shumë deri në 0, pra para erësonë ose për para Krishtit, derisa Zoti merre me popullin e Izraelit në përmjet ligjit që i dha dhe për 1500 vjet u shfaq se njeriu tani me është i nuk mundet dot që të balafaqohet me djallin, qoftë njeh apo qoftë nuk e njeh atë. Pra nuk balafaqohet dot me mashtrimin e djallit. Dhe atëhere solli atë plan, të cilin e kishte krijuar këtë plan përpara krijimit të botës, për t'i dhënë rastin edhe një herë një rrëzimit që të jetë fitimtar ndaj djallit. E vështirë dhe e pamundshme, por të pamundshmet për njeriu janë për të mundshme për Perëndin. Dhe kështu vetë Perëndia u bë mish, vetë Perëndia u bë njeri, eci në mes të njerëzve, por i mbushur. Njeriu i veçantë i mbushur me hir, i mbushur në të vërtetë sepse ishte fjala e Perëndis. Fjalë frymën e të u dha pa mas dhe tani me ky u solli njerëzimit tre gjëra kryesore të cilët do të drejtoj njeriu në mbretërinë qellore. Për para se gjithash i zbuloj misteret e mbretërisë qellore, do më thënë, i zbuloj mbretërinë qellore tek njerëzia. E dyta, soli një doktorin të shëndosht që e zbuloj drejtësin e Perëndis. Ju zbuloj mbretërinë qellore, zbuloj drejtësin e Perëndis dhe ju vërtetoj se është e mundshme që njeriu të fitojë ndaj djallit dhe të fitojë në një mënyrë të veçantë, do të thënë ta lidhë djallin në mënyrë që të jetë e mundshme që të çlirohen ata që janë të skllavëruar. Dhe këtë mund ta bënte vetëm vetë Perëndia. Ta bënte vetëm sipas misterit të Perëndis, ku djalli nuk e fantazonte dot, le që Perëndia e kishte profetizuar që nga fillimi, se kur mëkatoi njeriu, i tha Evës se pasardhësit e tu do të coptojnë kokën e pasardhësve të djallit, dhe ky djalli pra do të godas femrën e tyre. Dhe kështu pra arritëm në kohën e mrekullueshme të hirit, atëherë kur njeriu nga njëra anë nëpërmjet besimit është i drejtësuar, por nëpërmjet besimit shpëtohet, por nga ana tjetër të gjitha këta bëhen në emër të Jezus Krishtit. Pra një popull i ri, një komb i shenjtë, një mbretëri, një priftëri mbretërore, i cili ka edhe ky popull pra një mision që Perëndia i jep, që të shfaq dhe të zbuloj misteret e Perëndis, që të zbuloj drejtësinë e Perëndis dhe fuqinë e njerëzve në emër të Krishtit ndaj kundra djallit dhe punëtorëve të tij. Dhe kështu arritëm deri në sot. Kaluan shumë vite, sipas shkrimit të Zotit kanë kaluar pak a shumë 6000 vjet. Mbaroi 6000 vjeçari dhe tani do të futemi në një kohë të re ku përgatitemi që të futemi në 7 vjeçarin e Antikrishtit, pasi Zoti të ketë rrëmbyer kishën e tij nëpërmjet frymës së shenjtë, do ta shndërrojë kishën e tij
në një kishë të përjetshme dhe të lavdishme, dhe pastaj janë frymrat mashtruese të cilët njerëzit nuk e pranuan Krishtit, dhe në fund të 7 vjeçarit, ku mbret dhe princ do të jetë Antikrishti, dhe përsëri Zotit do t'ju japë rastin që t'i shpëtoj për me një ligj të ri. Ka mbaruar tani me hiri dhe ka mbaruar dhe ligji i Mojsiut. Të gjithë njerëzit që nuk do t'a vendosin damkën në dorën e djathë apo në ballë dhe nuk adhurojnë figurën, t'i shpëtoj Zotit. Dhe kështu futemi deri në ardhjen e dytë të Jezus Krishtit, ku Zotit do t'vi të si së token, aty do të shfaqin bit dhe bijat e Perëndis, do të shfaqin njerëzit e kishit, të kishës, por do të shfaqet edhe rasti i fundit tek njeriu për të shpëtuar ata që nuk e pranojnë damken dhe që nuk adhurojnë figuren. Pra sido që të jetë pastaj pas këtyre, nuk do të ketë më shpëtim për njerëzin, por kjo do të shfaqet tek të gjitha fuqit pastaj drejtësia e Perëndis, sepse për një moment edhe Perëndia do të gjykohet nga njerëzit në mënyrë që të vërtetohet se është i drejtë dhe që nuk mund të bënte diçka të cilën nuk të ka bërë vetë ati qëllor për shpëtimin e njerëzis. Për 1000 vjet do të lidhet djallit, për 1000 vjet do të zotëroj Jezus Krishti nga Jeruzalemin, nga qyteti i Krishtit, me një thupër të hekurt, breznit njerëzoret dhe të shumohet shumë, sepse nuk dhe tjetë me djale që të sjele shkatrimin dhe infektimin e ambientit këtu në tokë, dhe njeriu do të jetojë shumë vite, dhe në fund të 1000 vjeçarit, përsëri toka do të mbushet. Sikur thotë fjala Zotit, të shumoheni dhe mbusheni tokën, dhe këta e ka thënë që nga fillimin që ka krijuar njeriun, pas 1000 vjetësh do të zgjidhet djalli dhe përsëri do të tundoj njerëzit në mënyrë që të shfaqet drejtësia e Perëndis tek të gjithë njerëzit, që atëherë do të jenë pas arsit e atyre që qëndruan me ardhin e dytë të Krishtit, të cilët nuk ishin vdekur, por e kishin marrë damkën e djallit në dorë të djathtë apo në ballë. Këta njerëz të gjithë do të mashtrohen, këta dhe bijë dhe bijat e tyre, do të qohen të luftojnë ndaj Zotit dhe ndaj të shetërve të Zotit dhe ndaj Jeruzalemit, por atëherë do të ketë, pra ka arritur fundi dhe Perëndia do të sjellë vdekje. Perëndia do të bëjë gjykimin e përjetshëm me anë të Jezus Krishtit, të drejtit do të shkojnë në jetën e përjetshme dhe të pa drejtit do të shkojnë në ferrin e përjetshëm i cili është i krijuar për djallin dhe për engjëjt e tij, dhe atëherë Jezus Krishti do të kthehet nga aty kur ka ardhur dhe të gjitha do të bëhen të reja dhe kisha e Krishtit, të shetit e Perëndis, do të jetojnë në jetë të jetëve bashkë me Perëndin. Kjo që nga fillimi është plani i Perëndis, që nga fillimi deri në fund ky është plani i tij. Dëshira e Perëndis është që njerëzit të shpëtohen, kurse dëshira e djallit është që njerëzit të mëkatojnë, dhe pa që njerëzit të humbin. Dhe përse? Sepse vetën shpërblimi i mëkatit është e vdekje, dhe e theksoj, se është një paragraf i veçantë i cili u shfaq të gjithë njerëzve vdekjen, se vdekja vjen plotësisht si shpërblim i mëkati vjen si shpërblim i vdekjes. Njeriu nuk do të vdesë në qoftë se nuk është futur në te dhe në qoftë se nuk ka jetuar në mëkat. Vdekja dhe mëkati janë plotësisht të njëjta që shkojnë së bashku. Shpërblimi i mëkatit është e vdekjes. Për këtë, me anë të hirit të Krishtit, sot do të vazhdojmë të analizojmë sa të mundemi hollësisht. Besoj se Zoti do të na ndriçojë të gjithëve për sa i përket gjërave të mëkatit dhe të njeriu të mëkatar. Mëkati, thot shkrimi, që nga fillimi me anë të pallësisë Adamit dhe të Evës, mëkati do të thot çdo pa udhësi. Dhe duan ta shohim nga letra e parë e apostullit Gjat, do të lexojmë në kapitullin e 5 në paragrafin e 17.
Με φάλι. Με φάλι. Ναι, τεκλέτρα πάρ προς τρία Apostle Legion, καπίτουλοι 3 παραγράφη η κάτρτ. Πρα, λέτρα πάρ Apostle Legion, καπίτουλοι 3 παραγράφη η κάτρτ. Shkruan Zoti. Kush bën me kat, bën edhe shkeljet e ligjit. Dhe me kati është shkelja e ligjit. Atëherë pra karakteristika e parë e me katit është çfarë do të jetë ajo që është jashtë fjalës së Perëndis quhet me kat, dhe jashtë dëshirës së Perëndis. Me kati turbullon marrëdhënien e njerëzit me Perëndin. Dhe kjo marrëdhënie turbullohet atëherë kur njeriu, edhe pse e njeh fjalën e Perëndis, dhe këtu le të të këmbgulim pak. Në qoftë se e njeh dëshirën, edhe pse e njeh dëshirën e Perëndis, atëherë nuk jep interes, pra nuk ka frikën e Zotit. Dhe duke mos u interesuar shumë për fjalën e Perëndis, e pranon në zemrën e tij dhe vepron atë që nuk është sipas dëshirës së Perëndis. Kjo është ajo e para që u shfaq njerëzimit që quhet paudhësi. Çdo paudhësi është mëkat, thot Zoti, e cila është ajo që prish marrëdhënien e Perëndis me njeriu, e cila bazohet vetëm në fjalën e Perëndis, që të bindemi fjalët e Perëndis që e shpreh plotësisht, që pra fjala e Perëndis shpreh dëshirën e Perëndis. Por kjo ndodh që sikur tham në Edem, aty ku banonin vetëm Perëndia me njeriu. Kur dolën nga Edeni, atëherë u krijuar edhe njerëz të tjerë, sepse lindi Adami dhe Evi, dhe u shfaq mënyra e dytë e mëkatit, që është padrejtësia. Dhe këtë do ta lexojmë tek kapitulli i 5 i letrës së parë të apostullit John, dhe nga paragrafi i 16. Nëse dikush shevëllan e vetë se kryen një mëkat që nuk qënë në vdekje, leti lutet Perëndis dhe ai do t'i jap jetën atyre që ben mëkat që nuk qënë në vdekje. Ka mëkat që qënë në vdekje, nuk them që ai të lutet për këte. Por çdo paudhësi është mëkat, por ka mëkat që nuk qënë në vdekje. Pra, mënyra e dytë e mëkatit që është shfaqur tek njeriu, tek sigurisht e drejtuar nga djalli, është që një njeri t'i bëjë padrejtësi një njeriu tjetrit. Çdo padrejtësi, thot Zoti, është mëkat. Dhe këtu vazhdon dhe na shpjegon fjala e Perëndis, sepse ka mëkat që të qënë në vdekje, ku do ta shohim, dhe ka edhe mëkat që nuk të qënë në vdekje. Tani do të shohim llojet e mëkatit dhe veçanërisht të shohim llojin e mëkatit. Ta shohim nga kapitulli 3 të njëjtës letër të apostullit John dhe nga paragrafi i 10. Kapitulli 3, paragrafi 10. Prej kësaj njihen bijtë e Perëndis dhe bijtë e djallit. Kushdo që nuk praktikon drejtësin, nuk është nga Perëndia. Dhe i till nuk është as ai që nuk do vëllain e vet. Këtu vëllezër dhe motra janë dy lloj mëkatesh. Kush nuk ben drejtsinë e Perëndis, pra kush nuk ben dëshirën e Perëndis, është mëkatar sepse është i pa ligj dhe i pa udh. Por edhe ai që nuk e don vëllain e vet është armik i Perëndis. Më falni, është nuk është nga Perëndia, duhet të them. Dhe vazhdojnë fjala e Zotit. Sepse nga momenti që njeriu nuk e don vëllain e tij, atëherë kjo zgjerohet në urrëtie. Në qoftë se nuk don diken, atëherë distancohesh, largohesh dhe gjend vend djalli dhe vazhdon të punoj atë vend ku mungon dashuria, pra vazhdon Zoti që të punoj në këtë mungesë dashurie dhe si rezultat ai mungesa e dashurisë ta drejtoj njeriu në urrëtie.
dhe thot fjala e Zotit në paragrafin e 19 aty ku ishim tek kapitulli 3. Sepse ky është mesazhi që dëgjuat nga fillimi, të duam njëri tjetrin. Jo sikundër Kaini, i cili ishte nga Eligu, domethënë nuk ishte nga Zoti ky, por ishte nga Eligu. Dhe vrau vëllain e vet. Dhe për çfarë arsye vrau atë? Sepse veprat e tij ishin të liga. Ajo që ishte nga Eligu ka një rezultat se veprat e tij të jenë veprat e këqija, pra të liga. Dhe vepra e njeriu shfaqet me anë të veprave nëse është nga Zoti apo nga Eligu. Në qoftë se veprat e tij janë në drejtësi të Perëndisë, domethënë janë sipas ligjit, ose në qoftë që janë jashtë ligjit të Perëndisë, atëherë janë të pa ligj. Dhe vazhdon në paragrafin e 13. Mos u çuditni vëllezërit e mi, nëse bota ju rren. Ne e dim se kemi kaluar nga vdekja në jetë, sepse i duam vëllezërit. Kjo është ajo që vërteton se kemi kaluar nga e vdekja në jetën e përjetshme. Kjo është ajo që vërteton se jemi bi dhe bija të Perëndisë dhe bashkëtrashëgimtar të Jezus Krishtit, sepse duam vëllezërit tanë. Çfarëdo që të kemi nuk na vërteton se kemi mbretërinë qellore në ne, dhe mundësisht apostulli Paul na thot, edhe në qoftë se flas të gjitha gjuhët e njerëzve dhe të engjëve, dhe në qoftë dhe nuk kam dashuri, atëherë jam si një çiban që godet bosh. Dhe në qoftë se kam çdo profeci dhe kam çdo njohuri dhe i njoh të gjitha misteret e Perëndisë, dhe në qoftë se nuk kam dashuri, atëherë të gjitha janë zero. Dhe në qoftë se i jap të gjitha sa kam, dhe në qoftë se i jap akoma dhe jetën time, dhe në qoftë se nuk kam dashuri, atëherë kjo më shkon kot. Pra janë disa gjëra të cilat janë të domosdoshme në fjalën e Perëndisë dhe duhet të kemi një dituri të plot në këta gjëra. E para së gjithash është se problemi me katit është vdekja. Dhe dyta është, në qoftë se nuk i don të gjithë fëllezërit dhe motrat tuaj, mos beso atëherë se ke jetën e përjetshme. Ta dish mirë se atëherë të tallet zemra jote me ty dhe me Zotin nuk tallesh dot vëllezër dhe motra. Pra është e domosdoshme kjo në jetën e të krishterit dhe është e domosdoshme që njeriu i Perëndisë të njohë këta gjëra. Në qoftë se nuk i don të gjithë njerëzit, atëherë nuk je në dritë, por je në errësirë. Dhe kur je në errësirë, atëherë jetë të përjetshme nuk ke. Dhe çdo mëkat të vogël apo të madh, shpërblimi i tij është vdekja. Vazhdon fjala e Perëndisë tek paragrafi 14 i kapitullit të 3. Ne e dim se kemi kaluar nga vdekja në jetë sepse duam vëllezërit. Kush nuk e do vëllain e vet, mbetet në vdekje. Dhe në qoftë se zgjerohet ajo që nuk ke dashuri, që thot tek paragrafi 15, kushdo që urren vëllain e vet është vrasës. Dhe ju e dini se asnjë vrasës nuk ka jetë të përjetshme, të qëndrueshme në vete. Që qëndron në veten e tij, domethënë. Karakteristika e dytë e mëkatit është, dhe nuk të zgjerohemi më tepër, në mënyrë që të themi edhe të tretën, karakteristika e dytë është padrejtësia. Dhe padrejtësia e njeriu që i bën një njeriu tjetër vazhdon nga mungesa e dashurisë. Dashuria mbulon çdo mëkat. Kur ta duash vëllain tënd, atëherë mëkat nuk ka në marrëdhëniet që ke me atë njeri, sepse ka dashuri. Në qoftë se e don, atëherë nuk i bën dot padrejtësi. Por në qoftë se nuk e don, atëherë do të kemi kujdes. Ta duam me dashurinë në Krishtin. Jemi në dashuri tjetër. Në qoftë se unë do të dua gruan e komshiut, atëherë jam në mëkat vëllezër dhe motra. Dhe dua të lexoj edhe një paragraf të cilën e njohim të gjithë. Dhe kjo është dashuria që të ecim sipas urdhërimeve të Perëndisë. Kjo është dashuria e Perëndisë. Dashuria e Zotit është që të ecim sipas urdhërimeve të Tij. Domethënë, para së gjithash të ecim në ligj, pra sipas dashurisë, sipas dëshirës së Perëndisë. Dhe e dyta, të jemi të drejtë përpara Perëndisë për sa u përket marrëdhënieve tona me njerëzit.
lloj tret i mëkatit është pabesia. Dhe mundësisht një pabesi që na shfaq fjala e Perëndis tek Ungjilli sipas Gjonit është se ngushëlluesi do të kontrollojë botën për mëkat, sepse nuk besuan në mua. Je nuk kanë besuar, por nuk besojnë. Po të besoje, por tani nuk vazhdon të besosh, atëherë fryma e shenjtë të kontrollon për mëkat, sepse je në botë. Sepse ka ardhur ajo gjendje e njeriut që quhet largim nga Perëndia. Do me thënë njeriu qëndron në pranin, kujton se qëndron në pranin e Perëndis, qëndron thot me vetën e ti në kohën e hirit, futet në mbretërinë qellore, rilindet, pagzohet në ujë, pagzohet në frymën e shenjtë, por do të duhet që të vazhdoj që të besoj. Do të duhet të vazhdoj që të qëndroj i bazuar dhe i themeluar në besimin e Ungjillit. Dhe cila është pabesia? Pabesia vazhdon përpara së gjithash që të mos jesh në dashurinë e parë, që të humbasësh pra dashurinë që kishe fillimisht, sepse vetëm ai që më don realizon urdhrat e mia, thot Zoti. Dhe vetën ai që realizon urdhrat e mia me don, thot Zoti. Dhe përsëri futet mëkati i paullësisë dhe mëkati i padrejtësisë. Njerëzit e njoftën dritën sepse drita erdhi në mes të njerëzve, thot Krishti. Por nuk dëshiruan që të kenë dritën, por zgjodhen errësirën sepse veprat e tyre ishin të errta. Atëherë pra, pabesia është e qartë se është mëkat, sepse e distancon njeriu nga Perëndia dhe mundësisht e distancon njeriu nga i vetmi ndërmjetës që është ndërmjetës mes njeriu dhe Perëndis, që pra e distancon nga Jezus Krishti. Njeriu që humbet besimin e tij në emër të Krishtit, atëherë është mëkatar. Dhe ashtu sikur se tham, se lloji i tretë i mëkatit vazhdon që të kesh mungesën e dashurisë ose të humbësh dashurinë e parë, vazhdon dhe arrin në një moment që njeriu të mos ketë nevojë më për Krishtin, u pasuruan, domethënë, ashtu sikur se përshkruan fjala Perëndis tek zbulesa, domethënë, arrin të bëhet i vaket. Domethënë e humbi zellin që kishte për Zotin, e humbi marrëdhënien me Perëndin. Dhe rezultati është se kur të humbasësh dashurinë e parë me Perëndin, Zoti do të lëviz shandanin, pra do të kaloj të nxjerr nga vendi i bekimit, nga eventi i bekimit që kur të ka vënë në fillim të besimit tënd. Dhe e dyta më tragjike është se kur njeriu të bëhet i vaket, atëherë Zoti pret që ta vjell, domethënë ta nxjerr dhe ta përzej. Dhe është e tmerrshme që Krishti të përzej një njeri nga kisha. Besoj se nuk ka gjë më të tmerrshme që të vijë Krishti dhe të kapë kështu dhe të thotë dil jashtë. Ashtu sikur se nxjerrim çimin nga gjumshti. Ashtu sikur se nxjerrim një pislek nga një rrob që ta pastrojmë. Dhe të tjera shumë mund të themi për sa e përket pabesisë. Dhe një paragraf dua të lexoj akoma që më pëlqen shumë. Është ajo që thot apostulli Paul Timoteut. Atëherë kur i shfaq veten e tij si përndjekës dhe thot se kam vepruar në pa dituri dhe në pa besi. Do me thënë pa besia ka të bëjë me pa diturin e njeriut, pra që nuk di njeriu dëshirën e Perëndis. Dhe për këta apostulli Paul vazhdon dhe na thot te kush është zbuluar ungjilli i shpëtimit, dhe vazhdon duke u përgjigjur vetë. Pas kësaj pyetje, thot, është shfaqur tek ata të humbërit, tek ata që nuk kanë asnjë marrëdhënie me Zotin dhe janë të drejtuar drejt humbjes. Dhe përse tek të humbërit është e zbuluar, sepse
djalli ju ka vërbuar mendjen e tyre që të mos ndriçoje dot ungjilli i Perëndis në ta. Pra, këta mbetën në humbje. E të mërshme me kati i pabesis, ku me të vërtet, mund të guxonim të thonim se nuk është një karakteristik me kati, por është ndërprerja e marrëdhënies së njeriut me Perëndin. Sepse marrëdhënia e njeriut me Perëndin është vetëm nëpërmjet besimit. Dhe karakteristika e katërt e mëkatit është dëshira sipas dëshirës së botës. Është dëshira e mishit dhe përfundimisht janë veprat e mishit. Dëshira e botës është ajo Zoti thotë që kush e don botën është armik i Perëndis. Kush e don botën bëhet armik i Perëndis, por edhe kush është mik me botën, përsëri dashuria e Perëndis nuk është në te. Rezultati i dëshirës mishërore janë veprat e mishit, sepse sipas dëshirës që ka njeriu, ka bën edhe veprat. Dhe këtu duhet të theksoj gjën e tretë që na shfaq Perëndia është se nuk ka pemë të mirë që të bëj frut të keq, ose nuk ka pemë të keq që të bëj frut të mirë. Janë grada, do të thoja, që i vendos, do të guxoja të thoja, si i vendos Zoti në fjalën e tij, që nuk mundet askush, asnjë fuqi qellore, asnjë fuqi toksore, apo asnjë fuqi nën toksore, që t'i heq këta grada, që guxojmë të themi grada. Pema e mirë është e sigurt se do të bëjë frut të mirë, mbase nuk bën shumë frut, por bën frut të mirë. Dhe është e sigurt se pema e keqe mund të bën frytë të keq. Edhe një fryt po të bëj, ta dini se është fryt i keq. Dhe pema e mirë mvaret në qoftë se e ka mvaret nëse e ka premtuar, e ka pranuar Krishtin. Të gjithë njerëzit janë pemë të këqija, derisa të vijë Krishti dhe i shartojnë këta pemë, derisa të dalë me këtë shartim, pra një deg e re e shartuar. Përja që edhe shartimi duhet që të kapë, është domosdoshme që të kapë, pra që të zenjë, që të lidhet me, që të jetojë. Dhe është një shembull shumë i bukur që na thot Zoti se mbjellin një vresht me rrushet më të mirë, e rrethoi këtë vresht, e pastroi, e i ndërtoi brenda në vresht një kull shumë të bukur për depo që të mbledhe prodhimin e kësaj vreshti dhe priti që të bëjë frytet të mira, që të bëjë rrusht të mirë, por ja që bëri rrusht të egër. Pra, nuk kapi shartimi. Pra, u rilind një riu, u pakzua me frymën e shejtë, jetoj një periudhë, një jetë të krishterë. Profetizoj në atë jetë të krishterë që jetoj. Profetizoj në emër të Krishtit. Bëri mrekullira të shumta. Nxori dhe dëmon. Por, kur të vi ora dhe momenti i rëmbimit dhe i gjykimit, sepse gjykimi është rëmbimi i kishës, se aty do të ndahet gruri nga kashta. Kur të vijë gjykimi, atëherë këta njerëz mbeten jashtë. Dhe ata që ju tha Zoti janë ata që ju tha Zoti, ikni ju që keni vepruar në paullsi. Domethënë ju që keni vepruar me katin. Dhe t'ju thotë se kur nuk ju kam njohur. Dhe çfarë do të thotë se ju kam njohur kur? Sepse për Perëndin gjithçka është e njohur. Nuk ka vëllezër të dashur asgjë të panjohur për Perëndin. Tek Perëndia gjithçka është e tashme. Nuk ka as të kaluar, as të ardhme tek Zoti, por gjithçka është e tashme për Zotin. Dhe Zoti ju thot atyre se kur nuk ju kam njohur. Ju kam dhënë rastin, por e dija se nuk do të qëndronit. Sepse vepruat sipas veprave të mishit, vepruat sipas dëshirës së mishit dhe sipas dëshirës së Krishtit. Këta janë katër llojet e mëkatit, sikurse shfaqen nëpërmjet fjalës së Perëndis.
të henën tjetër me anë të hirit të Krishtit, do të vazhdojmë këtë seri mësimesh për mëkatin, të cilën mendoj se shumë rëndësishme, ashtu sikur se vëllezër dhe motra të dashur, se shpërblimi i mëkatit është vdekja. Të lutemi që Zoti të na shfaqë dëshirin e Tij, të na shfaqë gjithçka që duhet që të shohim dhe të dëgjojmë që janë të shkruajtura këtu në fjalën e Zotit, t'i vendosë në zemrën tonë dhe njëkohësisht zemrën tonë ta mbushim me frikë, që në mënyrë të ecim në frikën e Tij të shenjtë, në rrugën e Tij të shenjtë,